Nilor Film dhe DigitAlb prezantojnë Më i miri në vend. Një sezon i ri, plot me sfida dhe të papritura. Vendos përballë njëri tjetrit 3 konkurrentë të njëjtit profesion. Vlerësime, mburrje, pakënaqësira, prova, infiltruar dhe shumë surpriza të tjera. Të gjitha këto vetëm për një titull. Më i miri në vend. Kush do të jetë fituesi i tij? Mirëmbrëma të gjithëve, sërish bashkë për të ndarë emocionet në një tjetër puntat. Gjatë gjithë këtyre kohëve jemi njohur me shumë personazhe, kemi bërë miq të cilët kanë pranuar të tregojnë pasionin e tyre, por dhe vështirësitë njëkohësisht që hasin për të mbajtur gjallë këto pasione. Ju jam shumë mirënjohëse të gjithë dashamirësve, të cilët kanë pranuar të tregojnë historinë e tyre, por dhe atyre kuriozve që pyesin gjatë gjithë kohës për ta. Sot do të flasim për një zanat krejt tjetër. Në fakt, për meshkujt jam e bindur që do t'i pëlqejë ky zanat, ndërsa femrat thjesht maksimumi i mundshëm mund t'i bëjmë pak kurioze. Për fatin e keq nuk kemi shumë informacione lidhje me këtë zanat. Le të themi një shembull, në momentin e parë që ne na prishet makina, maksimumi i mundshëm që dinë të bëjmë është ta çojmë në servis. Se çfarë ndodh më pas, asgjë nuk dim. Nuk do të flasim për servisin e makinave, do të flasim për ato detajet e vogla, për ato veglat, ose më saktë për mjeshtrat e tyre, tornitorët. Dhe ju nuk e dini që historia e tyre daton shumë kohë më parë. E zbulojmë së bashku. Tornoja është një mjet antik, i cili mban fillesat që në Egjiptin e lashtë, i njohur gjithashtu edhe në Siri, Indi dhe Greqinë e lashtë. Origjina e saj daton në 1300 para Krishtit, kur egjiptianët e lashtë krijuan tornën e parë me 2 persona, ku njëri rrotullonte me një litar drurin që duhej punuar, ndërsa tjetri i jepte formë nëpërmjet një mjeti mprehës. Roma antike e përmirësoi teknikën egjiptiane duke i dhënë tornos së vet edhe një harkim. Gjatë mesjetës, tornos ju shtua edhe një pedale e vogël që zëvendësonte domosdoshmërinë e përdorimit të dorës për ta lëvizur, duke bërë që një person i vetëm ta rrotullonte dhe të punonte njëkohësisht me të dyja duart pa nevojën e një personi të dytë. Ky mjet pati një rëndësi mjaft të madhe për revolucionin industrial, duke u konsideruar si mamaja e gjithë makinerive, pasi ishte nga të parat makineri që ndihmuan në krijimin e mjeteve të tjera. Gjatë revolucionit industrial, tornave ju bashkangjitën disa motor avulli dhe rrota uji, të cilat ndihmonin në përpunimin e pjesës më shpejt dhe më lehtë. Ndërsa pas vitit 1950, filluan të krijoheshin shumë dizajne të reja që përmirësuan dukshëm saktësinë e punës. Torno është kthyer në një makineri shumë të rëndësishme në inxhinieri, e cila përdoret në shumicën e fushave. Ato përdoren për skalitjen e diamantit, për punime dekorative, punimin e metaleve dhe xhamave, spërkatje termike dhe shumë për punime të tjera. Punë të kaluara përmes tornos gjenden në shumicën e produkteve që përdorim në jetën tonë të përditshme. Dhe sot kanë ardhur 3 nga tornitorët më të vjetër dhe më të mirë të Tiranës, të cilët do të tregojnë më shumë për këtë zanat. Por kemi një pyetje. Cili do të marrë titullin më i miri në vend? Dhe për më tepër për këtë zanat mund ta flasin vetë tornitorët. Do të njihemi me konkurrentin e parë dhe ai është Tomi, i cili nuk është dorëzuar asnjëherë këtij pasioni. Ndodhemi në një rrugicë boshe të Tiranës, ku e vetmja zhurmë që dëgohet është ajo e tornës së Tomit. Kam bërë rezervat 1964 deri në 66, bën 51 vjet. Me 7 korrik 1966.
Zanati tornitorët mi ka quhet artisti mekanikës. Po nuk dite teknologjinë e metaleve, po nuk dite me matë, po nuk çfarë themon, baza e mekanikës. Tomi nguron të pranojë se është më i miri, por vitet e tij në këtë zanat flasin më shumë se sa i vet. A do t'jenë edhe dy të tjerët kaq fjalë pak? Për mua tash gjithë këta tornitorë që kanë ngel këtu tash janë më të vendosur që kanë mbietu, se përderisa punojnë, do thotë që kanë fitu diçka edhe kanë mbietu, kështu që edhe vazhdojnë prapë, ja kanë pat mirat materiale këtij zanati. Edhe pse teknologjia ka përparuar me hapa të shpejt, gjithmonë e gjen ti i cili e ruan me fanatizëm të vjetrën. Dhe ai është Seferi. Ndodhemi në uzinën e traktorëve, ku mes shumë duarve dallohen edhe duart e Seferit, i cili me qetësinë e tij mbyll punët e përditshme. Zanatën e kam filluar me 2 korrik të vitit 1970. Asnjëherë nuk e bë pishman. Që të punosh në industri mekanike, më radh parë do të kesh dashuri për zanatin. Mbi të gjitha do të kesh dhe njohuri. Vështirësitë janë këto që duhet të jesh shumë i përgatit nga ana profesionale. Nëse keni parasysh një piktor ose një skulptor, ashtu edhe puna e tornitorit, marr një produkt në fillim, siç bën piktori vizatimin, të bëj skicën, edhe i japin formën, edhe dimensionet e parametrat që i ka shumë të kufizuar industria mekanike. Seferi nuk përton të na tregoj vështirësitë që ka hasur në këtë zanat, por a do të ketë vështirësi në përballjen me 2 tornitorët e tjerë? Unë them jam e mirë kur klienti ngjitet i kënaq ka puna ime. Edhe pse qëndron gjithmonë modest, ata e njohin të gjithë. Mjafton të përmendësh emrin Liu dhe ai po, është një nga tornitorët më të mirë në vend. Zbulojmë së bashku. Jemi sërish në Tiranë, kësaj here në punishten e vogël të Liut, që edhe pse e vogël, ajo qëndron gjithmonë plot me njerëz. Klientë të ndryshëm nuk rreshtin pa e kërkuar punën e tij. Kam fillu punë në vitin 79 si tornitor, mbasi mbarova shkollën e rezervave. Tornitori që t'jeti mirë, duhet ta ketë qef profesionin. Se po s'pate qef profesionin, nuk mund të bësh asnjë gjë. Që të punoj dhe t'jetë e avë deri diku, duhet paktën vegla pune shumë, domethënë matravida, meshkuj, punto, kalizvar, realizator, gjitha, komparator, mikrometra, kalibra të mendshëm, indikator për matje. Edhe të gjitha duhen, po s'pate këto nuk e bë dot punën e saktë. Ashtu sikurse nuk ka frikë të përballet me ngarkesën në punë, Liu nuk ka frikë as të përballet me 2 tornitorët e tjerë. A do jetë ai më i miri?
Seferi dhe Liu thanë fjalë mjaft mira për veten e tyre, por le zbulojmë së bashku se çfarë do të thonë kur të zbulojnë që do të jenë të tre pjesë e garës. Njeriu domethënë nuk mund ta vlerësoj veten vet. Vlerësimin e bëjnë të tjerët, se po mos vlerësoj njeriu nuk vjen me ardh për të punu. Dhe po se ardhi për punu, domethënë të je njeri që nuk vle për atë punë, edhe si ashtu edhe falimentohet edhe nuk e bë vazhdo këtë biznes. Liun e kisha dëgjuar si tornitor, një fjalë të mirë, edhe jam kurios për ta njohur atë. Bëhet qefi që Liu ka dalë i pavarur, punon për veten e vet, është i kompletuar. Është baza mekanikës, po nuk ditet teknologjinë e metaleve, po nuk ditet me mat, po nuk çfarë them unë, baza e mekanikës. Në bëhet qefi, ka dalë pavarur, punojnë për veten e vet, janë të kompletuar me ato mundësi që kanë, arrin të kryejnë gjithë punët që i vinë përdorësh. Tash do shohim si do jenë tre bashkë për ballin që kemi këtu. Tomi në njoh për vitesh dhe Tomi ka specialistët më të mirë që ka dhe më bëhet qefi që ka dalë punoj në një vend tjetër, nuk e kalon profesionin. Do të jesh i aftë, si në teknologji, të njohësh bazën, zanafillën ku fillon procesi i prodhimit të detaleve. Si në mekanik, si në fizik, si në kimi, se kanë të bëjë me bazë për qëtë gjithë. Edhe mbi të gjitha me gjuhën ndërkombëtare, me vizatimin teknik. Seferi është brez i vjetër me vjeli tornitorëve, edhe jam kurios të takoj tashi që vazhdo ka punën akoma. Gjënof që puno ka Seferi ala në uzinë, të kështë danë vete se Seferi është i aftë, njifet si tornitor i vjetër. U njohë me 3 tornitorët më të mirë të Tiranës, të cilët më shumë apo më pak na treguar se e meritojnë titullin final, por vetëm njëri prej tyre do ta fitojë atë. Me sa duket të tre konkurrentët u shprehen të gëzuar ku njohën prezencën e njëri tjetrit. Janë kurioze të ti, do të vazhdojnë akoma të jenë kaq tolerant dhe zemër mirë dhe fjalë mirë kur të zbulojnë vendin e punës së secilit prej tyre, dhe jemi pikërisht në fazën e inspektimit të vendit të punës. I pari që do duhet kaloj fazën e inspektimit është Seferi. Liu dhe Tomi bëhen gati për të vëzhguar ambientin e tij të punës. Pas ka fillu akoma. Po, kush e di që në i hingë ose në ingranazh që të bëjë. Pa diskutim. Megjithëse duhet me pyet atë. Po kjo është edhe tornomodhe e kështu. Ka punime të mëdha. Kur shef këto ambient kështu vjen keq, normal. Por të bëhet qefi, mu bë qefi për shembull që pash iniciativën e Seferit bashkë me shok që kanë rujt, kanë majt këto makineri. Këto makinerit akoma janë alat vjetra, jo të gjokë. Hajmë më së zima, kemi nostalgji. Po pra? Si shkove, si rëmë të vagoni. Ka korsa boshe, sa dushte makinerit vjetra janë përdorën. Po pra punën e bëjnë ato. Unë Seferit me fjali dhe notën 9 për gjitha makineri që kanë marrë, që i kanë nërujt me fjali si të rebalit, bravo qo. Ambienti punës ashtu si ka qenë që në kohën për para 90-ës. I zoti i shtëpisë u bashkohet dy të tjerëve për të dëgjuar nga afër komentet e tyre. Mirë. Erdhe me pak duke ty të shiqër, je duke bo. Kjo të bëhet një hingë, me dhëmë kamajna. Po, me dhëmë me shlica, po me dhëmë... Me dhëmë kamajna. Po. Ku të bëjna satelit planetar. Satelit planetar, po. Është hinga. Ti po punë pregator, më se në stokës. Komplet maram tarë. Jo, vetëm dhëmët. Dhëmët e bënë në stokatrice. Ose do bjakë. Basën e kartës si përim. Basën e kartës. Po. Basën e të bëllu e gjithë dhe me parametrë po, që kanë si mazë kapjen kur e bojmë do bjakë qëntrimin. Po. E bo me saat me komparator. Me indikator. Me indikator. Po, i ve indikatorin tu. Po. Masa ne se dalin dhomët mot holla mot trasha dhe një trash, një holl, se po s'jen qëndër. E qëndrom 0 dhe... Sefero që keni repart shumë i kompletuar, pas keni gjitha. Kjo është avantazhi jonë që ne punim me cikët bëhet qefi, tamam. Përveç që kemi gjithë makinerit metal perse, që
Tash, është ajo makina me dhëmë harkor që bëllëm Po, e harkor. pash atë. Që 3 copë në Ballkan. Maqedoni, Kosovë, s'kan, edhe Greku s'ka si. Plus kemi avantazhe me Pash, me makina këtë kapet maron punimin. Po puna që me këtë kohë që ka ardhur tash i kanë përshku gjitha kot. Të janë politikat e ka bume që ka bo mas në dhejtës gjithë qeveri që Se kjo punë që nuk vdes, po mekanika ta është po e çojnë kështu se nuk mekanika është shumë e bukur si nuk ka dhe specialista ne që të merren me këtë punë, që thonë që kjo punë do vazhdoj kështu. ne jemi brezi i fundit. Tomi dhe Liu, pasi vëzhguan vendin e punës si dhe veglet e tij të punës, janë gati të japin edhe vlerësimin për Seferin. Unë Seferit me fjalë i dhej notën 9 për gjitha makineri që kanë marrë, që i kanë narrujt me fjalë si dhe ballit. Bravo qoftë. Seferit për ambientin e punës dhe për makinerinë e këta, t'i vëm notën 8. Pasi vlerësimet për të parën u dhanë, është radha për të inspektuar vendin e punës së Tomit. Liu dhe Seferi bëhen gati të shkojnë për një vizitë të papritur. Ky besoj, punimet vogla është i mirë. Po punimet vogla. Makina shpejt. Veglat e punës i ka se ka vite pune dhe i ka grumbulluar. Mekanika s'ka kuptim për spata atrecatur. Quhet e vdekur. Si tanë, pak e vogël, po. Për punët që bë, Ato ka punë që nevojë bën të ajo thonë, është për tamam. punët që bë, sa puni bë këtu, sa i çon vend tjetër, i bike ty, i bike mu, unë i bike ky, se bëj punime edhe për freze, për Kooperim. bashkë, se kështu ka ardhur puna. Nuk ose bëhen gjithë punët me i vend. Pas parasysh si funksionon industria mekanike, ky ka bërë një përshtatje. Kështu mund ta quajmë. Quhet përshtatje. Për aq sa ka ambient, ky është në rregull. Mirë, për aq punë, mirë. Po. Ta janë punët sot dhe se s'ka Ma tra vitat i pasur gjithë. Loja. Respekta. Ta më vëzhe qove. Mirë, se bonet. Erdhëm pa mirë me ka ty, po. Me gjithë ke qenë atje dhe ja transferu këtu, tu më rrugullu gjonat e vashë. Më tepër shkëmbim me eksperiencë. Me pas, ja ka lënë kolegët tonë. Për punët që ka punët e ndamet është, ti më ishe për punë të mdoja, unë i qikë më pak Po, tjetëri. beri që andi ves, në shërbim popullin jemi ne. Shumë mirë. Pa aq sa Kur ka nevoj pa? Pse tonët janë specifikume si pas më e madhe, më e vogël. Për punët që bë është e mirë, për punët që ashtu, kur ka punë më të dhaja do i bëj me event tjetër. Se nuk janë gjithë makinerit i saj. Pa aq shumë në rregull që edhe me atrecatur që e ke kompetuar. Me shkujt pas ka matra vita pas ka punë. Ka vite që jam punoj. jashtë 50 vjet, 50 Që vjet. që ngerit e pa atrecatur, pa atrecaturi e vdek. Spata Ashtu. pa i ndimse. Indikatorin e paskit mirë. Saati që kam zero stuga. Shumë mirë, shumë Gjitha, mirë. ja kështu është gjithë me qartë, i kompletum. Ta shi të kesh net e punë. Arrafsh. dyja. Fjalë me vend. Tomi i dëgjoi komentet e tyre para ai nuk e di që ka marrë edhe not vlerësimi prej tyre. Për ambientin, që e rrethon, për makinerit, për atrecaturën që ka, unë Tomit i vej në 10. Tomit për ambientin e për këta, i vem 9. Dhe i fundit për të inspektuar, ngelet Liu. Tomi dhe Seferi bëhen gati për të futur fshehurazi në ambientin e tij të punës. Ase bëj zgjidhje të bukur, këtë ka ambientin e ka të mirë fare. Makina për punimet tim të gri. Makinë e bukur, shumë e kompletuar. Tamam, mi thënë për riparime, për punë kështu, që e kam Ka rregullime. bërë zgjidhje perfekte. Bravo. Shumë mirë. Bravo qoftë. Edhe me atrecaturi blindum që e ka. I pasë që të gjitha. Jeton, Bravo. jeton. Bëhet qefi se është edhe djalë i ri. Mbi gjitha kjo është ajo që ka çfarë trashëgo kam rapa, po thënë. Ambientin e punës është shumë i mirë. Pa aq sa ky zotron makineri këtu, ka bërë zgjidhje perfekte për ambientin tim. Edhe mbi të gjitha ka parapritur të ardhmen sa shmeri se Brezion, dhe do ketë vazhdimsi. Dhe më bëhet qefi që kur shoh shumë motri nga Brezi që e vazhdojnë zanatin, është një zanat shumë i bukur. Për ato që e kuptojnë. Ai sa dohen. Sa, po. Se ka kompletuar. Bravo, me morse, me gjitha është. Pa, kujdes. Me thonë drejtë nuk e di çfarë ngela pa fjalë, edhe nuk, po thuj se nuk fola fare. Për mu ka bëgë gogja alamet ambienti, kur i thonë. Si e qofë? Mirë. Se gjithë. Ta më të qekën e bërë. Me shnet. Mirë. Mirë. Hajtë, punojmë këtë qikë. Punë të halët. Mirë.
Pas punë. Punë kam, plot. Po, Plot se ka njëll pak vetë atë shtjene. Po puna... Ajo një dhe i ke shërbëve vetë, si i ke shërbëve klientëve, se po si shërbëve klientëve, as punë nuk të kesh. Po diskutohet. I ke shërbëve cilësi, ke qenë korrekt. Matravitet i paske gjitha llojeve. Po pas pat ato. Meshkut po i paske, Meshkut, gjitha kanizvari paske. Gjithë Dege kutit e paste si paske, me bone polerim. Polerim të gjitha. Gjithë. Shumë mirë, jo, shumë mirë. Bravo, Dio. Më bëhet qefi që e ma gjallë. Ashtu sikur se të tjerët, edhe Liu nuk mundi t'i shpëtoj vlerësimeve të secilit. Liu t'i vendos 90. Për Liun me fjalë për ambientin e punës si vej 90 maksimale. Faza e inspektimit mbaroi për të tre. Sipas jush, kush do e meritoj titullin më i miri në vend? Të tre konkurrentët janë të zotë, janë mjeshtrat të Tornos, por njëkohësisht dhe zemërgjën për vlerësimin e njëri tjetrit. Por tani kemi ardhur në një tjetër fazë. Është faza ekspertit, faza e një vëzhguesi nga jashtë. Pa të shohim një herë, në këtë fazë, a do të marrin kollaj 10-ën? I qetë në natyrë, por i mprehtë në vëzhgimet e tij, me një eksperiencë shumë vjeçare pas krave, një inxhinier mekanik mjaft i njohur, gjithmonë i përgatitur, vjen sot të vlerësoj tre tornitorët tanë. Jo vetëm tornën, po të gjithë gamën e makinerive metal prerëse, për kohën në mend kam bërë stazhin në uzinën Tirana. Në vitin 96-97, pastaj kaloi dhe në detyrimin e mia private që kisha një oficinë për riparimin e automjeteve dhe për 10 vjet rresht pa u shkëputur kam pas kontakt me tornitorët dhe kam vlerësuar punën e tyre. Është vërtet një profesion i artë, për sa i përket një njeriu që di se çfarë halle zgjidh torno dhe tornitori për të realizuar një prodhim në torno, vërtet unë e kam pas shumë të ndjerë dhe kam një respekt të veçantë, shumë të veçantë profesionin e tornitorit. I pari që do të vëzhgohet për ti është Seferi, i cili nuk e pret një vizitë kaq të papritur. Si ju shkojnë punët? Mirë, ecim. Mirë. Me çfarë po merreni konkretisht? Të janë ka pak të një pompës vajt. Po? Kjo është pjesa vetë që e ka konsumu, që ju ka thë. Kjo është origjinali. Origjinali, në bas Ju po e përshtasni. Ne e prodhojmë, e bëjmë saktë me gjithë parametrat që ka mekanika. Ajo që më intereson mua është ditë, ju jeni i përgatitur për të zgjidhur të gjitha nevojat teknologjike që paraqit detali? Patjetër, sigurisht. Ashtu, nga instrumentat prerës, të gjitha instrumentat prerës, matës, të gjithë. Matës, të gjitha, i zotroni të gjithë shkallët e saksisë, besoj, Patjetër se gërshëtimi i vjetërsisë punë, 47 vjetë e gjysë, plus shkolla. Po. Ja për shumë të jabë dhe markën se e ka markën kjo. Po, do më intereson dhe. Kjo ka një markë 24-20, se është gjisë. është material gjisë. Më praktikisht. Kjo është më përshtatshëm për pompat. Struktura e këtij metali është e garantuar. Garanton saksinë e punimit dhe gjatësinë. Afatin e shërbimit. Edhe gjatësinë. Shumë. E detalit. Instrumentat metal prerës që përdor janë kryesisht me videom, lidhjet e forta, titan, mangan, lidhjet e forta që presin çfarë do lloj materiali. Si cilik, të gjitha markave të cilikut, edhe të gizës, alumin, që metale që përpunohen mekanikisht. Nevojat që të paraqiten për të realizuar një saksi me garanci në prodhimin, sipas kartelës teknologjike që ka agregati, nuk të kanë sjellë ndonjëherë probleme të pa, Në mënyrë absolute. Në mënyrë absolute, për sa i përket gjithë këndit të përshtatjes për prerje specifike? Gjithë gamën. Gjithë gamën, Gjithë gamën mekanike. Gjithë gamën mekanike. Se këtu vetëm ju erdhët sot që gjetët këtë detalj, që për mu, Po. unë e fusë kategoria të thjeshtëve këtë. Ky është i thjeshtë si proces. I thjeshtë, jo, kjo ka precizion. Po, mirë, nëse po në Pompët e precizioni... vajt nuk të falin me qindat, po, përsa i përket vështirësisë, se këtu ka detalje edhe më të mëdha, edhe me konfiguracione më ndryshme. Nëse në përgatitjen tënde si specialist, ti je i aftë të prodhosh çfarë do lloj detali që ka nevojë për sa i përket makinerisë metal prerës quhet torno. Nuk ke ngelur ndonjëherë në profesionin tënd. Gjithë e ke realizuar. Bravo, sukses. Pasi vëzhgoi punën e Seferit, eksperti ynë është gati të jap një vlerësim për të. Për shtas Seferit unë do t'i veja notën 8.
Me që ka vend për të përmirësuar që ta kishte pak, ashtu siç ka ndërtuar profesionin, mbante pastër dhe vendin e punës. Mirë dita, Eksperti, bëhet gati të vëzhgoj tornitorin tonë të dytë, Tomi. Mirë ke qenë. Si e kaloti? Jam i interesuar të di për momentin çfarë pune ke në dorë. Po bëj një pajisje objektivi për Përshtatje për aparat gjiri. për aparatin me fjalë për kameraman. Dhe kjo është puna që të ndjek vazhdimisht përgjithësi e kualitetit lartë apo është Kjo është punë e kualitetit lartë, nuk diskutohet me fjalë, do bëhet me PVC, sipas originalit me fjalë. Janë thyr veshët edhe duhet bëhet re. Përgatitja juaj për sa i përket bazës së instrumenteve që duhen për realizim? Po, normale. Eksperienca të ka detyruar që t'i përgjigjesh. Kam punuar edhe në këtë profil me fjalë se kam qenë në kinostudio dhe e njoh si thosh këtë. Ekzistojnë kapacitetet e tua për ta realizuar me saksinë e duhur, për precizionin që kërkon. Mirë, mund na thuash një çik çfarë ka një problematik të vogël që ju paraqet se si e zgjidhni ju me kapacitetet e eksperiencës? Mjafton ajo dija dhe ke parasysh që kam për precizionin e këtyre të punimeve, sidomos të kinostudios, e njoh tash me fjalë këtë profil pune, kështu që nuk e kam ndonjë problem të madh me fjalë. As Tomi nuk mund t'i shpëtonte vlerësimit me notë nga ana e ekspertit. Unë do t'i vendosja Tomit notën 9. Dhe përmirësimi në ekstremitet deri në notën 10, Tomi ka sigurisht disa gjëra për t'i përmirësuar, për t'i realizuar, që nga konditat dhe kushtet për cilën ai punon, me qenë se i ka të gjitha zotësitë, ta marrë dhe notën 10 ndër vetvete. Dhe i fundit për të vënë në vëzhgimin e ekspertit ton është Liu. Tashi ne kemi ardhur këtu për të parë, për të vëzhguar, kryesisht mbi punët që ju kryeni. Janë shumë punë apo s'janë shumë punë? Punët janë ndryshme, po. Tashi për momentin kam këtë punë. Në rregull. Në përgjithësi vinë punë të specializuara, të cilat ju i përgjigjeni? I përgjigjeni? Punë që nuk vjen në dyqane ose kështu, nuk kanë treg, edhe vini modifikojnë, i bëjmë që ajo të vetë prapë punë. I përshtasni Po, për që ajo mund të ketë i farë kosto dhe ai nuk mund ta blej, ose do të bëjmë përsika jashtë, edhe ashtu s'mund të ketë se janë tipet vjetra makina gjona. Ç'a mund të ketë? Se s'është vetëm për makina, por për çdo lloj. Po, për gjithë fushat. I bëjmë punimet. Po Kjo do çik fantazie kështu gjona që kryesisht me eksperiencën tu ju jeni të përgatitur me bazë materiale dhe baza materiale është çik vështirë, po kena gjetë, domethënë nga eksperienca që kena punës, me pak përpjekje. me pak përpjekje, nga eksperienca punës pak a shumë i njohim të detalet që na nevojitet, ose përdorim disa tip gjona që janë vjetra dhe kanë markat e duhurat për çeliqet. Për sa i përket bazë materiale për prodhim, po instrumentat metalprese. Instrumentat më shumë i kena pas, se tash nuk vjetat instrumenta. I kam të gjitha instrumentat, mikrometra, komparator, kalizvar, realizator. To janë instrumenta matës, për Jo, për instrumenta instrumentat prerës, pra, realizatori, kalizvari janë prerës. Atëherë, gjithsesi punët tu janë të ndryshme, por në rastin e një zgjidhje, si thosh, nevojave që mund paraqitet nga ana e klientëve që paraqitin nga juve, për shembull në rast se do na duhesh një shkallë saktësie lartë, dhe ju do ta realizoni dot me instrumentat që keni, dhe si do ta realizosh, si do ta marrësh? Realizimi ne e bëjmë me mikrometër, kur domethënë për realizimin më të lartë është ratifika, që do bëhet, po me tono arrihet për distancat shkurtra, se domethënë devijimet janë, shmanget janë shumë më të ashtu, sa rritet gjatësia dhe gabimi. Procesit parë teknologjik që duhet dalin nga torno, juve i jepni saksinë e instrumentat që mbulon. Patjetër. Keni këtë garanci në profesionin tuaj. Në ato kondita që ne e gjetëm, e kontrolluam, e pam, e pyetëm, mendoj që Liu ishte në nivelin e notës 8. Eksperti i vëzhgoi me vëmendje personazhet tanë dhe vendosi secilit nga një notë. Kush ka marrë vlerësimin më të madh?
Dhe tani është faza e fundit, faza e provës finale. Në fakt në treguam të mirë, duke i dhënë një provë të lehtë, por do ti që ndonjëherë tek provat e lehta aty çalon? A thua të ketë ndodhur kjo gjë? Si çdo javë, personazhet tanë do të vendosen përballë një prove dhe sot ata kanë vetëm 30 minuta kohë për të treguar sa të shpejt, sa të saktë dhe sa të zot janë në realizimin e punëve të tyre. Atyre u është lënë zgjedhja e lirë për sa i përket punës që do të bëjnë. A do të ndikojë zgjedhja e tyre në vlerësimin final, secili duhet të marrë vlerësimin më të lartë. I pari që nis provën është Seferi, ndërkohë që Liu dhe Tomi e vëzhgojnë nga larg dhe bëhen gati ta vlerësojnë me një notë. Por kapin që ka bërë të seriosisht si pak e kap detalin, po si duhet në mandrina. Po. Edhe Se është punim pak i madh. po pak i madh dhe kapja, s'ka sigurim kapje. Mund t'i dalë. Edhe mund t'i dalë, po prapë domethënë eksperienca e bë që nuk je pasat në modë që të ashtu. Nuk i del detale, nuk i lu edhe nga qendra. Po, nuk i lu se edhe mandrina modë që ka shtrëngon mirë. Po si rregull pune duhet jetë kapja më e modhe. Ose do t'i vej atë gjirevle nga Po, brenda. ti ve majse. Ja i bëni edhe qafën që i themi aty dhe tash po pse e marrë. Pak më e Më gjatë, vetëm ato që te mandrina ka rrezik për me atë ka rrezik për dalë detali. Ktu është gjithë ajo. Vetëm tash ti vuni qendrën, s'ka asnjë rreziku. Tash është në rregull. Seferi është ustaj i vjetër, nuk diskutohet. Edhe vetë puna tregon atë dishmërinë që nuk impresionohet fare në punë. Me ke parasysh kështu që për mua është tornitori mirë. Shumë. I gjatë nuk më pëlqeu për atë punë, që kur e kapi detalin do të ishte kapja më e plotë, pavarësisht se mandrina është e modhe, por rregullat e sigurimit teknik janë rregulla, nuk të falin.
Dhe për momentin e parë du t'i kishte hap qendrën dhe ta mbajte me kontrapunto ose me xhirevël siç I themi ne, edhe për këtë I uli pikë nga 10 mund t'i vë 9. Unë Seferit I vendos në 10. Tani është radha e Tomit për të realizuar provën. Edhe ai, me shumë qetësi, e kalon me sukses atë, ndërkohë që vëzhgohet nga Liu dhe Seferi. Tomi po bëj diskofren ose tamburat parë. Tambur piskoti, themi, rrotës parë. Veture, rrotës parë. Fillim fare prej skalinët, që ta ketë më kollaj për të bë ato, si procesu I kur t'i japi finicionin. Për mu, ishte qikë si gabime, apo du të bëjtë në 2 krahat. Ato po si bërë dhe dyja me I ko, ato t'hikin. T'hikin. E t'fillot dridhet makina. Pasi pan provën e tij, Liu dhe Seferi janë gati ta vlerësojnë Tomin me nga 1 notë. Në përgjithë si profesionist nuk kem që thënë fare për Tomin, vetëm thjesht vitet e punës që ka ai në kodis, është I aftë të bëjë çfarë do lloj punimi. Si varet nga kushtet makinerisë, nga detali që kape. Çdo makineri ka parametrat e veta. Atrezaturën do ta ketë kompletuar këtë gjë. Mendoj që për mua është okay. Vlerësimi për Tomin për mua është 90. Ka 1 deri në 10, Tomit I japim 9. Dhe në fund, ngelet Liu për të realizuar provën e tij. Edhe ai nuk nguron të tregojë që do e kalojë me sukses këtë provë. Seferi dhe Tomi ndërkohë e vëzhgojnë nga larg dhe bëhen gati ta vlerësojnë me 1 notë. Liu është specialisti këtyne. Ja ka marrë tonë, Ka dhe pjesë Liu që bën riparimin e këtyne. Jo, këto e ka riparim, unë I bëj 3 ka fillimi. I bëj gjitha me I ko, ashtu. Pas e ka rejnë trajtim termik, I veja. Se këj ka originale që mund se ashtu. Pa, kjo merë me riparimet e pinjonëve. Tash po pasro për Liu. Po zmeniran që gjitha, që të ketë si për fajnë. E mylli atë. Edhe po e bogati, mi thëtë, kjo është finicioni që të një. Sigurisht pa u matë parametrët. Se mekanika punon me toleranca tim to. Për menimin tim ato janë punë të imta. Pa tjetër që dumë profesionalitet, kesh një uri, zgjidh problemet e çastit që mund të vinë nga konsumatori, për punën që bën Liu, për këtë punë të imta, se kështu I ka kurset, I jap 90. Ne jemi më tepër më afër klientit se sa Seferi, se Seferi ka bën punime me porosi që I themi ne. Unë me Liu kemi pothuajse të një
Unë liut I vendos notën 10. Pasi të tre përfunduan provën, vëzhguan e curinë njëri tjetrit dhe e vlerësuan atë me nga një notë, janë gati të zbulojnë cili do meritoj titullin më I miri në vend. Miqtë e mi, ja ku jemi këtu në studio me dy mjeshtrat tanë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Jam shumë e lumtur që kam të dyve këtu në studio. Më vjen keq që Seferi nuk e pati të mundur të ishte pjesë e studios. E përshëndesim nga ekrani. Përpara se të zbulojmë të gjitha këto sekrete që I keni bërë ju prapa emisionit, dua të di një fjalë në fjali të shkurtër. Si ishte si eksperiencë? Ju pëlqeu? Si eksperiencë e bukur, po edhe ne nuk ishim përgatit për atë punë, dhe erdhi kështu spontane dhe megjithatë Me sportivitet. u bë ajo punë që deshte mu bë. Tomi, si u ndjeve në këtë eksperiencë? Me thënë të drejtën, mu bë qefi shumë që u bë ky emision. Për arsyen që të dalin pa puna dhe vlera e tornitorit. Pra në një farë mënyrë gjithmonë do t'ishe bë pjesë e këtij emisioni dhe po të rikthehesh edhe një herë prapa, se ndonjëherë me gjithë ato që keni kaluar, kam përshtypjen se ka raste që e vini një pikë pyetje, sikur mos kisha marrë pjesë fare. Për ne është pak e ashtu, e sikletshme. Si u keni marrë nga puna, pa diskutim. Mirë, Kjo është gjithë. Mua më vjen shumë mirë që jeni të dy këtu sot. Do të shikojmë së bashku disa nga komentet që keni vlerësuar njëri tjetrin dhe do të rikthehemi sërish në studio, pse jo për ndonjë koment se si keni pritur këto vlerësime. E ndjekim së bashku. Njeriu, domethënë, nuk mund ta vlerësoj veten vetë. Vlerësimin e bëjnë të tjerët, se po mos vlerësoj njeriu nuk vjen me ardh për të punu. Dhe po se erdhi për punu, domethënë të jetë njeriu që nuk vle për atë punë, edhe si ashtu edhe falimento, edhe nuk e bë vazhdo këtë biznes. Unë e kisha dëgjuar si tornitor, një fjalë mirë, edhe jam kurios për ta njohur atë. Bëhet qefi që Liu ka dali pavarur, punon për veten e vet, është I kompletuar. Është baza mekanikës, po nuk dite teknologjinë e metaleve, po nuk dite me mat, po nuk çfarë them unë, baza e mekanikës. Në bëhet qefi, ka dalë pavarur, punojnë për veten e vet, janë të kompletuar me ato mundësi që kanë, arrin të kryejnë gjithë punët që I vinë përdorësh. Tash do shohim se do jenë të tre bashkë për ballin që kemi këtu. Tomin e njoh për vitesh dhe Tomi ka specialistët më të mirë që ka dhe më bëhet qefi që ka dalë punoj në një vend tjetër, nuk e kalon profesionin. Do të jesh I aftë, si në teknologji, të njohësh bazën, zanafillën ku fillon procesi I prodhimit të detaleve. Si në mekanik, si në fizik, si në kimi, se kanë të bëjnë me bazë për qëtë gjithë. Edhe mbi të gjitha me gjuhën ndërkombëtare, me vizatimin teknik. Seferi është brez I vjetër me vjeli tornitorëve. Edhe jam kurios të takoj tashi që vazhdo ka punën akoma. Gjënof që puno ka Seferi e lanë uzinë, do të kështë dalë vetë se Seferi është pjaft, nifet si tornitor I vjetër. Jeni treguar tolerancë dhe mërgjër kur keni njohur konkurrentët e tjerë, pra në një farë mënyrë kur keni zbuluar se me këtë do garoni. Ma thoni të vërtetën, u ndjet mirë që do përballeshit me njëri tjetrin në këtë sfidë? Po, puna profesionit është që do ndjesh mirë se si profesionista jena aty me njëri tjetrin, edhe nuk mund të thena që kjo më I mirë, kjo më I keq, ata e vendosin tjerë dhe Ama si emër e njënit njëri tjetrin? Po, si emër, po, dhe kena lidhje pune. Po. Pra, me sa duket e keni njohur, jeni njohur më të mirët në vend të këtij profesioni. Po dihen ato ku janë pikat e tornitorëve, ke parasysh edhe ndihmojnë njëri tjetrin. Bashkëpunim me njëri tjetrin. Qose po kam I punë, jam I zënë, ja çoj liut ose adidita, çfarë them unë janë. Ndjem shumë mirë që ju bashkëpunoni me njëri tjetrin, por ama asnjëherë nuk keni vënë të tre në garë me njëri tjetrin për ta parë se kush është më I miri ose cili do të marri më shumë pikë. Dhe ne ju kemi vënë në këtë provë. Me apo pa dëshirën tuaj, keni vlerësuar njëri tjetrin. Ne shohim së bashku se cilat janë notat që I kanë dhënë për njëri tjetrin këta. Unë Seferi me fjalë I vej notën 9 për gjitha makineri që kanë marrë, që
i kanë nërut, me fjalë si trebalin, bravo qoftë. Seferit për ambientin e punës dhe për makinerinë e këta, t'i vem notën 8. Për ambientin, që rrethon, për makinerit, për atrecaturë që ka, unë Tomit i vej notën 10. Tomit për ambientin e për këta, i vem 9. Liu t'i vendos notën 10. Për liun me fjalë për ambientin e punës i vej notën 10 maksimale. Për punën që bën Liu, për këtë punë të imta, se kështu i ka kurset, i jap notën 10. Pa 1 deri në 10, Tomit i japim 9. Unë Seferit i vendos notën 10. Për punën që pash që po bëjt e Seferi atë tip flange, i ka 10, mund t'i ve 9. Më bëhet shumë qefi që jeni një nga zanatet që keni vlerësuar maksimalisht njëri tjetrin. 9 dhe 10 ka pas zanate këtu dhe 5 i kanë dhënë. Si egoist. Problemi është që për profesionet që kena ne, njifen me kokra të ushën, se ka dhe tornitorë tjerë, po më shumë punën e mullojmë ne. Unë Tomi, se për Seferi nuk njifen e shumë dhe punon uzinë dhe është profil tjetër, e merr punën porosi, kurse ne kena direkt me klientit punën. Dhe klientit për punën që bëjnë janë shumë të kënaqur. Edhe vim prap. Mirë, më vjen shumë që e keni vlerësuar njëri tjetrin me nota maksimale. Por, mos harroni, ne kemi përzgjedhur një vëzhgues të jashtëm, i cili ju ka parë, ju ka vëzhguar dhe ju ka vlerësuar. Jeni kurioz të dini se çfarë notash keni marrë aty te kjo faza? Patjetër. Ustan Seferit unë do t'i veja notën 8. Me që ka vend për të përmisuar që ta kishte pak, ashtu si që ka ndërtuar profesionin, mbandet pastër dhe vendin e punës. Unë do t'i vendosja Tomit notën 9. Përmisimi në ekstremitet deri notën 10, Tomi ka sigurisht disa gjëra për t'i përmisuar, për t'i realizuar, që nga kondita dhe kushtet për cilën ai punon, me qenë se i ka të gjitha zotësit, ta armari dhe notën 10 ndër vetë. Në ato kondita që ne e gjetëm, e kontrolluam, e pa, me pytëm, mendoj që Liu ishte në nivelin e notës 8. Një koment të shkurtër si u duk vlerësimi nga ky person i jashtëm, ë? Ky person i jashtëm, them që vlerësimi nuk e ka bërë tamam. Që po ta bësh me klientët dhe me personat që na njohin neve, do kishte vlerësim shumë më të lartë dhe do edhe biles nëse e kanë një numër telefonit atit, do thonë që ja ke fut kot plako. Tomi? Tash me thënë të drejtën, për mua, flas si tornitor si Tom, të gjithë tornitorët i vlerësoj. Pse? Se në kohën e Verit ka pas me mira tornitor, tash i kanë ngel me kokra. Pra, për mu, këta janë më të mirët. Kështu që nota se i dhe 9 apo 10 nuk ka rëndësi. Rëndësi ka gjithmonë thash me fjalë ajo mbijetesa këtyre. Këta janë më të mirë. Ka dhe më të mirë që e kanë ndonë kështu, kanë gjetë në një... Por këta që janë, për mu thash me fjalë janë njerëz zakonisht mirë. Ju e dini që përveç votave që keni vlerësuar njëri tjetrin dhe plus votave të një personi të parë nga jashtë, të dy këto vlerësime mblidhen dhe është çështje matematikore kush arrin të grumbullojë sa më shumë vota për të cilësuar dhe për të marrë trofeun më i mirë në vend. Përpara se të ndjekim grafikën përfundimtare ku ne do të njihemi me fituesin, dua që të theksoj pikërisht këtë fakt. E rëndësishme në këtë emision, të themi të drejtën, gara dhe show është pjesë e emisionit. E rëndësishme është që ne të flasim dhe të nxjerrim dritë mbi këto profesione të cilat fatkeqësisht janë lënë në hares. Dhe këtij fakti kemi mshuar gjatë gjithë kohës, por ne më shumë rëndësi ka të flasim për tornitorët, të flasim për ju, të tregojmë historinë e juaj, sepse jeni personazhe që mbartni histori dhe kaloni vështirësi për ta ruajtur këtë pasion dhe këtë zanat, sesa për të marrë trofeun. Por ne e dim që në një emision të tillë, gara dhe show është pjesë përbërëse dhe pse jo i fut pak nota pozitive dhe shqiptarët e kanë pak qef që të bëjnë pak fansa edhe të votojnë për konkurentin e tyre të preferuar. Ne do të ndjekim së bashku grafikun përfundimtar dhe le të zbulojmë se cili do të jetë personi që do të fitojë trofeun më i miri në vend. Të tre u vendosën përballë njëri tjetrit. U vëzhguan nga një ekspert, i bën ballë provës finale, por tani erdhi momenti të shohin si kanë ecur votimet. Kush do jetë më i miri në vend?
sa duket nga grafika që pam, duket mua apo sikur takon ty ky trofeu? Apo asnjë nuk e pe. Me atë, shumë faleminderit. Trofeu është i yti. Me një diferencë shumë të vogël notash me Tomin. Falenderoj stafin e organizatorët të DigitAlbit dhe kolegët që më kanë votuar. Dhe them që të bëhen edhe emisione tjera, jo për tornitorët dhe për profesione që janë arres. Faleminderit shumë. Tomi, një fjalë. Me thënë drejtën më bë qefi shumë që e mori i liu. Pse se është përfaqësu si më i denjë me fjalë, është shumë më i ri se sa neve, nuk diskutohet, kështu që ta vazhdoj këtë zanat. Mos të vdesi zanati me fjalë me Unë ju falenderoj shumë, ju falenderoj jo vetëm që pranuat të ishit pjesë e emisionit, por ju falenderoj njerë që jeni kaq zemërgjër. Pavarësisht se jeni të dy profesionistë në këtë zanat, është shumë e rëndësishme të jesh njeri mbi të gjitha. Unë ju falenderoj. Ja ku jam e ulur, jeni vetëm profesion që jam ulur këtu në mes, kështu që gjithmonë kam qëndruar te koltuku im. Unë do ta mbyll këtu këtë emision. Ky është e fundi më të mirit në vend për këtë zanat, për këtë profesion tepër interesant, më shumë për meshkujt, por pse jo edhe për femrat do të ishte mirë të dim kaq shumë të kemi informacione. Do takohemi sërish javës tjetër me një tjetër profesion. Shumë interesant, na ndiqni, mos harroni. Jemi tek më të mirët në vend. Deri atëherë, miru takofshim. Në puntatën e ardhshme, 3 konkurrentët tanë do të sfidohen në zanatin e pastiqerëve.